Një viktim dhe tre personat plagosur është bilanci një aksidenti që ndodhi të martë në aksin rrugor Samur Qafmoll në Elbasan. Një automjet tip Benz që drejtohej nga 38 vjeçari Besnik Samuri, doli nga rruga e Kaldrëmt dhe përfundoi në një gremin disa 10 metra më poshtë. Përpasoi shoferi i mjetit humbi jetën. Nga aksidenti mbetën të plagosur edhe tre pjesëtar të së njëjtës familje, konkretisht çifti Misir dhe Blera Maloku, si dhe djali i tyre Fationi u lënduan nga aksidenti i automjetit ku ishin pasagjer. Të lënduarit u dërguan në spital për ndihmë mjekësore, ndërsa policia raportoi se gjendja e tyre shëndetësore është jashtë rrezikut për jetën. Shkaqet e aksidentit janë të paqarta, por dyshohet se drejtuesi i automjetit të ketë humbur kontrollin. Megjithatë, policia është duke hetuar ngjarjen dhe pritet të zbardhë edhe shkaqet e saj.